është në Ballkan dhe gjithmonë gati për të garantuar paqen, kështu mund të deshifrohen mesazhet e shumta të dërguara nga presidenti Donald Trump javën që lan pas, me fjalinë kryesore që ndalova Serbinë të niste një luftë. Dukshëm aktori destabilizues ka hequr maskën, në këtë rast Serbia, që tregon se aspiratat e saj janë të sulmojë dhe të provojë sërish që të pushtojë Kosovën. Nga ana tjetër qëndron thuajse të bashkuara të gjitha shtetet e tjera të Ballkanit Perëndimor që i konsiderojnë Shtetet e Bashkuara si garantuesin e paqes dhe promovuesin më të madh të demokracisë. Pikërisht për të zbërthyer më në detaje këto mesazhe dhe strategjinë e Washingtonit për rajonin ton, ne do të bisedojmë tani me ambasadorin dhe diplomatin e lartë në pension të Shteteve të Bashkuara, Jonathan Moore, njohës shumë i mirë Ballkanit Perëndimor dhe i punës së Departamentit të Shtetit me rajonin ton, sepse ka punuar me të dyja administratat, ato demokrate dhe republikane. Zoti ambasador, është një kënaqësi që t'ju kemi në program. Thank you very much. Dëshiroj që ta nisim bisedën tonë pikërisht nga 3 deklaratat e javës që kaloi të presidentit amerikan Donald Trump me fjalinë kryesore që ndaloi Serbinë që të niste një luftë kundër Kosovës. Çfarë mund të kuptojmë ne nga këto deklarata? Well, look, I would put things in context, and I would look back to the previous administration. Në një kontekst lidhur edhe me administratën e pashme të zotit Trump, kur mirëpriti kryeministrin e Kosovës, Hoti, dhe presidentin Vučić në zyrën ovale në shtator 2020. Tema i si u prezentua presidentit Trump ishte që t'jepte atij mundësinë që të konsolidonte dhe të konfirmonte paqen në Ballkan, që është një interes i madh i Shteteve Bashkuara dhe ka qenë për një kohë të gjatë. Qartësisht, ky problem ju paraqit atij dhe unë nuk kam qenë pjesë atij procesi, por ajo që u tha ishte që t'i bënim Kosovën dhe shqiptarët bashkë në mënyrë që të garantonim paqen në Ballkan. Sigurisht, siç e thatë edhe në hyrjen tuaj, SBA-t kanë punuar për një kohë të gjatë për të siguruar paqen. Pra presidenti Trump ka këtë parasysh. Por gjithashtu do të bëja edhe një dallim midis situatës së tanishme në vitin 2025 dhe asaj çfarë ndodhi në vitin 2020. Dhe nëse shikojmë situatën gjeopolitike sot dhe krizën e Ukrainës me Rusinë, situata në Gaza me Izraelin, me Iranin, apo edhe luftra të tjera që ende nuk janë në syrin e publikut si në Sudan, në Ballkan situata duket se funksionon shumë mirë dhe Shqipëria do të mikpres samitin e NATO-s në vitin 2027 dhe Shqipëria ka patur zgjedhjet e veta demokratike kohët e fundit dhe jo çdo vend në rajon është i qëndrueshëm, por nuk do ta interpretoja atë çfarë tha zoti Trump. Është thjesht vetëm një thirrje për atë çka është bërë në të kaluarën dhe aftësinë e SBA-ve për të sjellë stabilitet në Ballkan. Ndërkohë, duke u bazuar në këto deklarata te kërcënimet e vazhdueshme që lëshon edhe Serbia faktikisht drejtuar Kosovës, sa e rrezikuar është Kosova nga ndonjë përpjekje mundshme për pushtim apo për një luftë tjetër nga Serbia? My personal opinion is very strong. I do not. Mendimi im personal ish i fortë. Unë nuk parashikoj as edhe një lloj lëvizje apo manovër ushtarake nga Serbia. Serbia është fort e ndërgjegjshme për rolin e NATO-s dhe të KFOR-it në Kosovë, dhe KFOR-i është përgjigjur edhe më përpara në situatën në veri, atje ku ka patur shqetësime dhe ku ka patur probleme, dhe dialogu është një proces aktiv dhe lideri i dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës, Peter Sansen, është angazhuar shpesh në kohët e fundit në rajon, në të dyja kryeqytetet, dhe ky proces vazhdon. Dhe pengesa e vetme për progresin në këtë pikë është në Kosovë. Serbia i ka përmbushur shumë prej pritshmërive për dialogun, ndoshta jo
në të gjitha, dhe sërish BE-ja është burimi më i mirë për këta, por mungesa e asociacionit të komunave serbe në veri, gjë që Kosova ra dakord në 2013 për para se Albin Kurti të bëjë kryeministër, por ai është ende në mandatin e tij teknik si kryeministër tani, sepse nuk kemi një parlamentari, nuk kemi një kryetar kuvendi, nuk ka një drejtim të caktuar dhe fatkeqësisht edhe partitë opozitare nuk po bashkohen në Kosovë dhe Kosova është në një ndalesë politike dhe që me shumë siguri do të kemi zgjedhjet në tetor dhe Kosova nuk ofron ndonjë projekt përsa përket dialogut pavarësisht çfarë do është interpretimesh apo zërash ka përreth dhe kjo nuk është gjë e mirë dhe ata njerëz të mirë që mund të bëjnë progres në Kosovë mund të ta bëjnë, por pengesa politike është pikërisht çfarë po pengon dialogun Kosovë-Prishtinë. Në përvojën tuaj diplomatike në rajon, sa efektiv ose realist është përdorimi i presionit ekonomik nga SBA-t për të parandaluar një përshkallëzim ushtarak në Ballkan? Nëse funksionon atëherë, përse nuk kemi parë ende sanksione ndaj Serbisë, pasi kemi konfirmime nga të dy administratat se ka synime lufte dhe pushtuese në dëm të Kosovës? Presidenti Trump e ka bërë të qartë që ai nuk do që të shikojë konflikte të tjera në botë dhe vetë SBA-ja do të kenë përpjekje për të ndaluar konfliktit dhe këtë e pam kohët e fundit në marrëdhënien midis Izraelit dhe Iranit dhe pat angazhimin e drejt për drejt të Shtetit Bashkuara dhe për qëllimi presidentit Trump ishte i qartë. Zgjidheni situatën, mbylleni, shkoni në armëpushim dhe zgjidheni pa pasur një konflikt ushtarak. Nëse do të ketë në një lloj konflikti në Ballkan apo kudo tjetër, mund të jeni të sigurt që SBA do të gjejnë mënyrën për të angazhuar dhe për ta ndaluar konfliktin. SBA nuk është më interesuar në konflikte që vazhdojnë pafundësisht, pa një përfundim të qartë ose pa një qëllim të qartë. Mendoj se ky është mesazhi i gjerë që presidenti Trump e ka bërë të qartë, jo thjesht vetëm sa i përket Ballkanit, por edhe me shumë konflikte të tjera. Duke qenë se ishit i përfshirë drejt për drejt në procese diplomatike në Ballkan, ju e përmendët pak më herët në përgjigjen tuaj, por si e vlerësoni marrëveshjen e 2020-s në Washington ndërmjet Kosovës dhe Serbisë? A ishte ajo realisht një sukses për paqen apo më shumë një fitore simbolike e diplomacisë amerikane? Mendoj se ishte shumë e rëndësishme që presidenti Vučić dhe kryeministri Oti të ishin në zyrën ovale me presidentin Trump dhe tregoi një vazhdimsi të interesit të SBA-ve që kanë qenë të vërteta si nga administrata republikane dhe demokrate. Kjo edhe në histori që në kohën e ish Jugosllavisë dhe që kur Shqipëria u bë një vend i lirë dhe demokratik dhe që punoi për të merituar antarësinë në NATO, SBA-t ishin një mbështetës i fortë për këtë antarësim dhe është ironike ku dallimet politike në Shqipëri janë kaq të forta dhe nuk ka një konsensus, por ka një konsensus të gjerë midis SBA-ve dhe Shqipërisë dhe një populli shqiptar e di që kjo dihet që nga themelimi i NATO-s që në vitin 1949 që kur kryua dhe NATO, dhe kjo është perspektiva që SBA-t kanë dhe do të thoja që do të vazhdoj të ketë. Dhe ne do donim të shihnim më shumë progres dhe më shumë mbështetje nga një qeveri në Prishtinë për perspektivën e SBA-ve. Kjo fatkeqësisht ka qenë në mungesë për disa vite nën kryeministrin Albin Kurti dhe shpresojmë që kjo të ndryshojë, por kjo në fund varet nga rezultatet demokratike zgjedhjeve. Dhe në Serbi, siç e shihni, ka protesta publike, por pjesa kryesore janë zgjedhjet që do të tregojnë të ardhmen për Serbinë, për politikat që ajo do të ndjekë, për perspektivën dhe vetë Bosnia-Hercegovina ka komplikacionet e veta me kushtetutën e komplikuar dhe njerëzit po mundohen ta bëjnë Bosnia-Hercegovina më funksionale dhe në rajon ka stabilitet që vjen nga Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Malizi
Pra, ju lutem, shikoni perspektivë në lidhje me gjitha konfliktet e tjera në botë. Presidenti SBA-ve, kushdo qoftë ai apo ajo, qoftë republikan apo demokrat, nuk e ka kohën që të shkojë në detaje për çfarë do lloj çështje ata duhet të merren me krizat më të menjëhershme që ndodhin dhe konfliktet, dhe në këtë kontekst Ballkanet kanë një rrëfim të mirë për të treguar dhe marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Serbisë, jo në atë numrin potencial që mund të jetë, por kjo nuk ekzistonte disa dekada më parë. Pra kishim më përpara një konflikt të gjerë, njerëzit flisnin më përpara kur flisnin edhe për NATO-n, edhe marrëdhëniet Malezi, Shqipëri, duke ecur së bashku drejt antarësimit në BE, dhe po të them që pika e fundit që mund të them është diçka pozitive, dhe që mund të them që interesi i presidentit Trump, sigurisht nuk flas në emrin e tij, por në bazë të historikut të tij dhe çfarë ai di për mundësitë tregtare, është gjithashtu një mesazh i qartë nga ai që ai nuk do të shohë një konflikt të ri. Pra, kushdo në çfarë do lloj niveli që mund të ketë treguar atij që ka një mundësi për këtë, ai është temase i qartë që konflikti nuk duhet të ndodhë dhe nuk ka pse të ndodhë. Por a prisni që presidenti Trump t'i thrasë sërish në zyrë liderët e Kosovës dhe Serbisë për një marrëveshje përfundimtare paqe, siç po bën edhe me konflikte të tjera? Nëse po, çfarë marrëveshje mund të presim në zyrën ovale? A do të përfshinte njohjen reciproke? Mbi të gjitha, njohje reciproke në kufit aktual, apo palët do duhet që të bëjnë lëshime territoriale? Should give territories. That's an excellent question. Kjo është një pyetje e shkëlqyer dhe kjo është një çështje që është në mendje të shumë njerëzve, qoftë timen, dhe më duhet ju them se që formati ku mund të ndodhin bisedat është një mundësi e largët, çfarëdo qoftë përmbajtja e këtyre negociatave për paqe, sepse nuk kemi një qeveri në Prishtinë që të jetë në pozitë për të negociuar çfarëdo lloj teksti mbi asgjë, për shkak të mungesës së konsensusit politik pas zgjedhjeve që ndodhen që në shkurt dhe ka mungesë qartësie. Unë mund të jem gabim, por nuk shoh që mund të ketë në të ardhmen, pra zgjedhjet lokale në tetor do të mbajnë edhe partitë opozitare si në nivel kombëtar. Dhe si pasojë, çfarë mund të ketë në marrëveshje është shumë e qartë si përkundër Shqipërisë, sepse Kosova nuk është në NATO dhe as nuk është gati afër pranimit në BE, dhe është fakt që NATO, disa antarë të NATO-s dhe BE-s nuk e njohin pavarësinë e saj, dhe kjo është një çështje themelore. Nëse do të kishte një qeveri të fortë pragmatike në Prishtinë dhe shpresoj që të ketë, ata duhet të punojnë pikërisht me vendet që nuk e njohin brenda NATO-s dhe BE-s, duke fokusuar më pak tek njohjet individuale nga vende në Afrikë dhe në Azi, dhe të shikojnë drejt për drejt tek europianët, që ato vende europiane që nuk i kanë njohur. Dhe kjo do të ishte një përpjekje që Kosova mund ta merrte vetë për të ecur përpara. Por përfundimi është që duhet gjetur terren i përbashkët sa më shumë, jo thjesht vetëm për duke dhënë kërkesa. Beogradi dhe Prishtina kanë një dialog, kanë nivele të vogla përfaqësimi, dhe që duke shkuar në rrugën të drejt BE-s duhet të komunikojnë së bashku, dhe mirënjohje e plot diplomatike duket e pangjashme, por duke parë nga ana kosovare, meqense nuk ka qeveri për të negociuar, dhe nga ana e palës serbe, ata janë të qartë për njohjen e pavarësisë, nuk duket se mund të kenë. Për këtë mund të bëhet. Kur ka një qeveri të përgjithshme në Prishtinë, ideja e të punuarit mbi shkëmbimet, mbi kontakte, apo mbi procese liberalizimi përsa i përket regjimit të kufive dhe veçanërisht të hapjes së tregtisë, mund bëhet shumë progres pa qenë të sforcuar për njohjen e pavarësisë, sepse me të gjithë që e kam biseduar, nuk ka shumë gjasa që të njihet.
Ambasador, Bashkimi Evropian po udhëheq prej vitesh procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, por ende nuk ka arritur që ta përmbyll atë, madje as që flitet për njohje reciproke apo për një zgjidhje përfundimtare gjithëpërfshirëse, një zgjidhje të cilën Amerika e mbështet fuqishëm pra njohjen reciproke. A mendoni se ka ardhur vërtet koha që Washingtoni ta marrë në dorë këtë proces për t'i sjellë Ballkanit paqen e përjetshme që meriton? I would be very happy, of course. Unë do të isha shumë i lumtur sigurisht që të shikoja një rol për SBA duke punuar me Bashkimin Evropian. Vite më parë unë kam udhëtuar shpeshherë në Bruxelles për të marrë pjesë në dialogun midis Prishtinës dhe Beogradit. Është një proces i rëndësishëm, por më falni që po përsëris veten me atë që thash më herët, ideja e asociacioneve të komunave serbe dhe veçanërisht për veriun e Kosovës dhe për institucionet të ngritura për së mbari edhe për përfaqësimin e popullsive që të përfaqësojnë njëra tjetrën në nivel lokal, kjo u bë që në vitin 2013 dhe asnjë qeveri në Prishtinë nuk ka bërë ndonjë progres për këtë, dhe ky është pritja. Ajo që ka presin SBA dhe BE-ja, dhe sërish më duhet të them që nuk ka asnjë në Prishtinë që është në pozitën për të thënë po, do t'i bëjmë këto, sepse qoftë ndalimi politik që po ndodh, situata politike apo gjithë situata që po ndodh veçanërisht në partinë e vetëvendosjes për disa vitesh tashmë, pra do të ishte diçka shumë artificiale dhe nuk do kishte gjasa të ndodhte për të dalë me një shtytje të re. Dhe kjo duhet bërë kjo lloj shtytje, por duke ditur se kush është autoriteti politik në Kosovë që të mund të flitet, duke parë situatën politike dhe duhet formuar qeveria, duhet të jetë parlamenti, duhet vihet në funksion dhe parlamenti duhet të votojë në Prishtinë për çfarë do lloj marrëveshje, sepse ka deputet, por nuk kemi për shembull një marrëveshje për shembull për një kryetar parlamenti apo për presidentin apo presidenten e re, pra situata në Prishtinë nuk ka një mendim praktik mbi atë çfarë mund të ndodhë dhe çfarë mund të arrihet. Pra, a ka nevojë për të patur një situatë më të mirë midis Beogradit dhe Prishtinës? Absolutisht po. Duhet të ketë bërë më shumë progres. Po, a mund të bëj diçka BE-ja apo vetë SBA-ja për ta shtyrë, nëse flasim pikërisht për dy vende thelbësisht demokratike, a janë ato të përgatitura për të shkuar përpara, a kemi ndonjë plan të ri që ato mund ta shikojnë si diçka që mund t'i tërheqë ato, dhe a mundet BE-ja ta lidh progresin drejt BE-s me dialogun për Serbinë dhe për Kosovën? Dhe përgjigjja e shkurtër për këtë është jo, sepse zakonisht europianët mund të flasin për këtë, por së bashku BE-ja është një situatë të vështirë për shumë çështje, sikundër në Shqipëri e din, ne duhem të shikojmë pikërisht progres që antarët e rinj të jenë, vendet e reja antarët jenë pjesë e BE-s, por vetë BE-ja nuk mund ta sforcojë situatën të ndryshojë kur leadershipi thelbësor nuk është në vendin e duhur dhe nuk është në gjendje për të vepruar me përgjegjësitë e veta. Aktualisht në Kosovë, në Shqipëri dhe në Serbi nuk ka një ambasador zyrtar të Shteteve të Bashkuara. Pse kjo vonese administratës amerikane për rajonin ton, çfarë rreziqe mund të dalin nga ky vakum, duke marrë parasysh që në vendet tona mungesa e fjalës së një ambasadori amerikan në çështjet kryesore është luks për politikën? Well, I can't say I totally agree. Nuk mund të them që nuk bie dakord që është një luks për të mos patur një ambasador të SBA-ve, por duke folur si diplomat karriere, ne drejtohemi nga instruksionet që marrim nga Departamenti i Shtetit në Washington dhe sigurisht përvojat tona dhe përqasjet tona duke përpjekur për të gjetur marrëdhënien më të suksesshme midis SBA-ve dhe vendeve ku ne shërbejmë.
Parë nga ky këndvështrim, sigurisht është e rëndësishme që ju të keni një përfaqësues personal të presidentit dhe ky është roli i ambasadorit për të folur me president, me kryeministër apo ministrat të tjerë, me drejtues politik apo edhe me vetë popullin të një vendi. Është fatkeqe që nuk ka një ambasador të SBA-ve në vendet që përmendë, por më duhet të them si diplomat karriere që mund të bëni dallime midis diplomatëve të niveleve më të urta apo përfaqësuesve si ambasador apo të ngarkuarve me punë si në Tiranë, Prishtinë dhe Beograd, por edhe ata vetë po merren pikërisht me nivele më të larta qeveritare, prandaj ju lutem shihni sërish me çfarë po ndodh në botë jashtë Ballkanit. Në vitin 1990 Ballkani kishte vëmendjen kryesore më shumë se sa tani, dhe këtë e them me dashuri për Ballkanin dhe për Ballkanasit, por ka shumë të tjera çfarë po ndodhin më larg Ballkanit që kanë marrë vëmendjen, dhe politika themelore të SBA-s si republikanë dhe demokratë kanë ngelur po të njëjta. Keni parë anëtarë të Kongresit që shprehin interes për Ballkanin, ka vizita dhe kanë kushtuar vëmendje në nivele nga më të ndryshme përfaqësimi, dhe kjo vazhdon. Gjithashtu edhe lobi shqiptar si nga republikanë dhe demokratë ka dhe shembuj të tjerë për këtë, për vendet e tjera në rajon. E gjitha kjo vazhdon dhe niveli i interesit është sa më i lartë që është e mundur sipas rrethanave që janë sot, duke parë dhe krizat që po ndodhin gjithë botën. Duket ndonjëherë që SBA-t kanë zgjedhur që në vendin tonë, ndoshta në Shqipëri, të vendos drejtësia, ndërsa dikur presioni për zgjedhje të lira ka qenë më i fortë. Në pikpamjen tuaj, a është Ballkani më mirë apo më keq nga pikpamja e demokracisë, dhe a kemi zgjedhje të lira dhe të ndershme, duke marrë parasysh këtu që Aleksandar Vučić apo Edi Rama janë në pushtet me opozita gjithnjë më të dobta, teksa zgjedhjet marrin vazhdimisht kritika nga vëzhguesit ndërkombëtar. Nga ana tjetër, siç e theksuam, Kosova është zhytur në një krizë të thellë politike. Si e vlerësoni gjendjen e Ballkanit për nga demokracia? Well, again, a phrase that sërish, ky është një frazë që është përdorur shpesh herë. Më herët që demokracia është forma më e keqe e qeverisjes përveç gjithë format e tjera të qeverisjes. Demokracia nuk është perfekte. Do kesh ata përfaqësues që voton, ose për ata që nuk voton, nëse nuk zgjedh të votosh. Një nga treguesit më të rëndësishëm të suksesit të demokracisë është se sa njerëz votojnë. Në shumë vende, duke përfshirë dhe SBA-t, shpeshherë 50%, pra gjysma e popullatës me të drejtën e votës nuk votojnë. Pyetja për nëse njerëzit dalin për të votuar është si në SBA ashtu edhe në Ballkan. Ju keni njerëz që bëjnë fushat kundër njëri tjetrin edhe kur kanë pozita të njëjta për shkak të dallimeve në personalitet. Keni njerëz që janë opozit me njëri tjetrin për shkak të konflikteve të hidhura me njëri tjetrin. Dhe nëse shikoni historinë e Shqipërisë, që nga dalja nga periudha e komunizmit, keni patur një numër liderësh të dalluar, duke përfshirë Sali Berishën dhe Edi Rama, apo qoftë edhe Azem Hajdarin dhe shumë personalitete të tjera, disa prej tyre kanë humbur dhe jetën, teksa Shqipëria po shkonte një tranzicion për të bërë një vend demokratik. Ne keni një situatë tani më ku njerëzit do donin të shikonin ndryshim, do donin të shikonin që ekonomia të rritej, dhe shumë njerëz sigurisht janë larguar nga Shqipëria për të parë mundësitë më të mira. Ne gjithë shpresojmë që kjo është diçka që të ndryshojë, që njerëzit të shikojnë të ardhmen e tyre brenda Shqipërisë, teksa biznesi rritet, veçanërisht për sa i përket industrisë së turizmit, që ka marrë goxha vëmendje kohët e fundit, dhe duke folur më gjerë, është që njerëzit nuk shohin që ka për shembull një ndryshim thelbësor, pavarësisht se kë kanë votuar, dhe veçanërisht në Shqipëri, është fatkeqësi në fakt të ka patur akuza për korrupsion,
korrupsion dhe shpesh të bëra pa fakte, pa detaje, thjesht me diçka që dikush mund të ketë para më shumë se tjetri, prandaj detyrimisht janë të korruptuar dhe me drejtim gishti për thënë që ky është i korruptuar apo i tjetri. Dhe më duhet të them që ky është një seri mesazhesh negative për një ambasadë që të përballet me to dhe të gjithë në ambasadë flasin që thonë që dikush është i korruptuar dhe është më vështirë për ata ta dinë se kush është apo jo. Dhe faktet është që kur ke një rast ligjor për të hetuar dikë për korrupsion mund ta bësh këtë. Nëse akuzon dikë për korrupsion për përfitime politike ose për të dëmtuar reputacionin e dikujt tjetër, kjo nuk është ka një qëllim specifik dhe këtu mund të shtoj që në shumë prej vendeve në Ballkan, edhe këtu në SBA, po të doni, ka pikërisht një debat të hidhur midis antarëve të Partisë Demokratike, për shembull pse humbi Kamala Harris me Donald Trumpin. Çfarë ndodhi me Partinë Demokrate të SBA-ve? Pse mesazhi nuk është më i fortë? Pse ajo nuk ishte një kandidate më e fortë? Dhe kjo çështje doli sërish dhe kur shikon pikërisht tek partitë opozitare në Ballkan gjithashtu, shumë prej gabimeve janë bërë në të kaluarën dhe Partia Demokratike nuk duhet të kishte ikur nga parlamenti shumë vite më herët dhe të diqte mandatet e veta dhe kjo provoi që deputetët nuk ishin të përgatitur për të investuar për vendin dhe çfarë bën, disa prej tyre shkuan në parlament dhe më pas tanë që ne nuk merremi me partinë, pra opozita vetë në Kosovë ka disa njerëz shumë të mirë aty, por personaliteti i tyre shkon drejt konfliktit sepse të gjithë duan të bëhen kryeministër. Prandaj shpeshherë duhet të bësh koalicion. Dhe realiteti në Kosovë me një popullat serbe ndoshta duhet të bësh një koalicion edhe me partitë serbe. Dhe askush nuk e ka vullnetin për ta bërë këtë. Prandaj, opozita gjithashtu ka dhe vetë përgjegjësinë në një vend si Serbia, ku nëse po të shikosh interesin për NATO-n apo çështjen e nacionalizmit, opozita nuk është ndryshe nga shumë qeveritar serb. Dhe dallimi kryesor është vetëm personaliteti, që ata duan të jenë në pushtet në vend që atyre që janë sot. Prandaj, demokracia është e vështirë, është e rrëmueshme, do të thotë që nuk ka një polici sekrete, ka njerëz që mund të zhduken, pra nuk mund të vritesh nëse do të lësh vendin dhe ka shumë të mira nga demokracia, por është një proces i komplikuar, njerëzit duhet të dinë që po votojnë për njerëz të mirë dhe që ka një perspektivë për ndryshim dhe zhvillim pozitiv, ndërsa në qoftë SBA edhe Ballkanin jo gjithmonë kjo është e qartë. Ju e keni takuar personalisht ish kryeministrin Sali Berisha, aktualisht lideri i opozitës në Shqipëri. Nuk e di nëse jeni në dieni, por prej kohësh ai po bën një përpjekje për të sqaruar Departamentin e Shtetit lidhur me vendimin që shpalli politikanin non grata në sytë e Amerikës. Si funksionon kjo në Departamentin e Shtetit, duke marrë parasysh përvojën tuaj të gjatë? A mundet dhe a pritet që zotit Berisha t'i hiqet kjo masë ndëshkuese? Ky legjislacion që krijoi këtë tip sanksioni u themelua gjatë administratës së parë Trump në 2018 dhe ishte një përpjekje për të gjetur një mënyrë më eficiente për të vënë sanksione mbi njerëz të akuzuar për korrupsion. Fatkeqësisht, në opinionin tim personal, ka patur disa probleme kyçe me këtë legjislacion. E para është pikërisht barra e provës, që është tema se e ullët përkundër sanksioneve që SBA-t vën nga Departamenti Thesarit, referuar me Ministrit e Financave jashtë SBA-ve, këto sanksione kërkojnë detaje, fakte, argumente ligjore dhe transakcione financiare që bllokohen si nga SBA-t, por edhe nëpërmjet SBA-ve. Këto sanksione nëpërmjet Departamentit të Shtetit kanë sërish të
prezantuar në 2018, duket se mbështeten kryesisht vetëm nga akuzat për korrupsion. Pra personi i pari ka thënë personi 2 që më pas i tha ambasadës që dikush është i korruptuar. Dhe pastaj ka patur dhe një nxitim për t'i vënë disa njerëz nën sanksione dhe zoti Berisha nuk është i vetmi në Shqipëri dhe subjekti këtyre sanksioneve. Mendoj se është një pyetje serioze që duhet ngritur për sa i përket vlefshmërisë së sanksioneve dhe përmbajtjes së dëshmive në thonjza. Dhe meqense kjo ka ndodhur që prej 2018-s, tani jemi 7 vite pas dhe ka shumë njerëz në botë që janë ende në atë listë që nuk janë marrë në hetim asnjëherë dhe ngrihet pyetje serioze për sa përket vlefshmërisë së sanksioneve. Dhe sigurisht që ato mund të sfidohen dhe një problem i dytë me këtë legjislacion është që nuk ka një proces kundërshtimi apo për të pranuar dhe një nga pikat kryesore është për të parë nëse dikush ka dhënë për shembull kontribut pozitiv për vendet e tjera dhe veçanërisht për shembull për interesin e SBA-ve. Ndoshta një vend aleat i NATO-s kjo mund të jetë e rëndësishme, por nuk besoj se kjo ka të bëjë thjesht vetëm me një sfidë ligjore. Kjo tregon pikërisht edhe përgjegjësi politike. Ka politikanë të përgjegjshëm në Shqipëri, nga shumë parti, dhe ato kanë mundësi tani që keni një parlament të ri pas zgjedhjeve, qofshin ata në qeveri apo qoftë në opozitë, për të luajtur një rol pozitiv që mund të ndihmojë ndryshimin e perspektivës nga vetë Washingtoni. Zoti ambasador, ju falenderojmë për kohën tuaj dhe përgjigjet që na dhat. Ishte kënaqësi. Thank you. It was a pleasure and honor for me. Best regards. Ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e Kosovës, ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë ndahemi këtu.